Kryetari i koalicionit Euroatlantik, Kollozi, Gjigandi, Lulzim Basha të bë fushat për zgjedhjet. Aksion! Me pensionin si jeni me nëna mirë, ju del ndonjë çik, ju del as. Po çfarë pensioni me Nuk të ju keqe del, nëna, ku ka këtu? Pa. S'na del as për ilaçe, as për. Ke shumë të drejtë nëna, me nuk i dile tu. Me pension këtu këtu është bërë për të ikur natën e mundësisht me vrap. Po gjithsesi, ju mos e mërzisni, Pa, pa. Më datë 11 maj janë zgjedhjet, Aha. do fitoj unë do Pa. bëhem kryeministër, më datë 12 do të keni pensionin, E, di unë se të një 700 euro ose 1000 euro, sa ju duhet? Sa të kesh qejf? Më thuaj. Sa duhesh Mos ti, keni ti kështu. di më mirë. Mos keni turp. Ti di më mirë të se Kërkoni ti ke sa për të- të qenë kryeministër, Pa. kështu që mos e vrit me. Atëherë, te fletë votimit do zgjidhni Lulzim Basha, koalicioni Euroatlantike do vej pastaj 1000 euro pension këtej, 2000 andej, 3000 këtej, mjafton të votoni në numri 5 edhe u zgjidh e gjitha. Po ti- Më kupton? Katrën sikur them fillim apo? Po katrën. Po Pesën e ka, katrën e thash. apo? Nëse, nuk është se ka një ndryshim të madh. Si pesa zbëri katra zbëri pesa. Mjafton që të vi unë në pushtet, edhe nuk ka më kështu pastaj. Au ju, pensioni kot së koti. Nuk ka kot së koti, jo kot së koti, të lutem. E marr vesh. Kështu që e dini vetë. Mirë, mirë, se- Vetë e keni në dorë. Votoni mua numrin 5, Katrën. Atë katrën edhe i ta zgjidhim këtë. Mirë. Tani ti iki unë se vati në qikë si vonë edhe ora 6 mazite. Sa të vejmë, të ndrohemi, të bëjmë një dush, një gjë të lajmë syt, e të flejmë se nesër kemi punë prap. Kështu që në datë 11 maj mos harroni numrin 5. E katrën se njësoj është pa ha. Nëse, gjithsesi. Stop!